Ndërkohë argumenti I mbrëmjes sot në radar sigurisht do të ketë lidhje me zgjedhjen e ministrit të ri të brendshëm, por edhe me ngjarjet e fundit që nga data 8 dhjetor me vrasjen e 25 vjeçarit Klodian Rasha apo komente të ndryshme mbi sjelljen e policisë. Njërin prej të ftuarve unë do ta kem tani në lidhje me Skype dhe është një emër shumë I njohur I policisë shqiptare. Prej disa viteve tashmë ai nuk ka më protagonizëm në jetën publike, po deri në 2013 Krenar Ahmeta ishte një nga njerëzit më të përfolur në policinë e shtetit, bënte shumë njerëz që të flisnin për të. Në 2009 ju e mbani mend se si ai të roqi vëmendjen e medias dhe të publikut kur u lidh me zinxhir poshtë kamionit që transportonte tendën ku Partia Socialiste kishte vendosur të organizonte protestën apo grevën e urisë asaj kohe. Atëherë ishin në opozitë, Krenar Ahmetaj ishte një nga njerëzit që mori vëmendjen më të madhe në atë kohë. Në duke ai ishte një polic I guximshëm, I përkushtuar me një karrierë pozitive, I trajnuar, ku ndodhet sot. Unë e kam në Skype dhe me informacionin tim ai na flet nga Gjermania. Ahmetaj, përshëndetje. Alo, përshëndetje. Si jeni? Mirë, faleminderit. Ndodhesh në Gjermani, më thonë, me çfarë po merresh aktualisht? Shofer kamioni. Shofer kamioni? Po, kamion rreth 40 tonësh, edhe duhet me majtë familjen me bukë. E kuptoj, nuk kishit asnjë mundësi tjetër jetese që zgjodhët të bënit në një farë mënyrë emigranti në Gjermani? Jo, ta sqarojmë, unë jam edhe me titull shkencor, doktor I shkencave. Unë jap mësim definitiv jam në universitet në Prishtinë, në një universitet, nuk e them emrin për arsye që mos të bëhet reklam. Tu kuptoj. Vetat, edhe jap mësim edhe në Universitetin e Shkencave në Universitetin e Tiranës, Fakulteti I Shkencave Sociale, jap lëndën e viktimologjisë edhe këshillim karriere. I bëni këto paralelisht me qëndrimin në Gjermani, apo gjatë kohës kur jeni në Shqipëri? Nuk qëndroj në Gjermani, unë bëj shkurje ardhje çdo javë, fal edhe teknologjisë sot në lidhemi direkt dhe detyrimi sot është të japim mësimin online, edhe kështu. Pra bëjmë disa punë, duke shfrytzuar mundësitë të gjitha. E qartë, e kuptova. Sado që fitojmë, e rëndësishme është se nganjëherë zemra dhe shpirti na ka ngel aty ku I dham rinin. I dham rinin policisë, I dham rinin pra t'ja u kthenin vendit ton. Pra dëshira madhe ishte t'ja kthenin vendit ton atë që ka investu vendi jon për ne. Të kuptoj. Ahmetaj, të të bëj një pyetje. Tani që e sheh policin po themi nga larg në një pozicion tjetër dhe jeni shkëputur nga policia, çfarë mendon për karrierën tënde personalisht? E bët mirë detyrën tuaj gjatë kohës që ishit në shërbim? Po, vete e përmendet pak më para se si ishte situata, unë do t'ju bëj vetëm një paralelizëm. Unë nuk kam kundërshtar, nuk kam armiq përpara. Unë kam kundërshtar dhe parimi I kësaj ka qenë gjithmonë në kokën time. Kjo ka qenë edhe situata që ndodhi atëherë tek kamioni. Unë s'do të justifikoj veten, ai ishte vendimi im, por unë kurrë nuk do të prekja një qytetar I cili proteston. Ne kishim policinë pa mjetet e nevojshme që të përballonin një turm, ne nuk provokuam turmën, ne menaxhuam situatën në mënyrën se si ne e menduam, por asnjëherë ne nuk kishim urdhër, por ne zbatuam të gjitha procedurat standarde të policisë shtetit. Të kuptoj. Me procedura standarde. Dhe më mirë të sakrifikohem unë se sa t'i preket një qime edhe një qytetarit. Pra, në një farë mënyre, policia rreth edhe me pambuk. Nuk kishte më tepër rëndësi krenari apo karriera krenarit, se sa sikur një qytetar, pavarësisht se ishte edhe në thojza në shkeljet ligjit, se protesta është në një farë mënyrë është një valur shkarkimi edhe për qytetarët, për problematikën që kanë ata. Po tani edhe ne jemi policia ka qenë është dhe do të jetë gjithmonë sanduiç ndërmjet forcave që përplasen ndërmjet njëri tjetrit. Mbetemi pak këtu zoti Ahmetaj, edhe për të paralelizuar ngjarjen e 2009-s me që e sollëm në vëmendjen e publikut, por edhe për të komentuar pak gjithë diskutimet e këtyre ditëve. Të gjithë po ngren shqetësimin që policia po përdoret nga politika ose po vazhdon të përdoret nga politika. Në eksperiencën tuaj dhe në atë çfarë shihni tani që jeni I shkëputur, është përdorur policia nga politika? Unë mund të them personalisht, në jetën time, mu nuk më ka thënë kurkush asnjë vendi ose të më jetë dhënë një urdhër politik. Përbile, personat politik që më kanë thirrë mu në zyrë dhe më kanë dhënë detyrat gjithmonë ka qenë ligji dhe vetëm ligji. Për këtë ju betohem, në qoftë se nuk më besojnë, dhe unë në një farë mënyrë unë kam ndier veten shef.
shef në pozicionin që kanë qenë dhe ushtar i ligjit. Për këtë mos ketë asnjë dyshim. Ndoshta prandaj më kanë vënë edhe shumë epitete. Si e ke parë ngjarjen e fundit, situatën e fundit, edhe në lidhje me rastin apo ngjarjen e rëndë dhe fatkeqe të 8 dhjetorit, por edhe mënyrën se si është interpretuar më pas nga njerëzit me protestat, nga policia kundrejt protestuesve, por edhe nga politikanët? Unë kam ngulmuar gjithmonë sa herë prononcohen nëpër media ose edhe në një prononcim, si mund themi, juridiko-administrativ, asnjëherë një person nuk mund të thotë policia vrau, ose pra në të gjitha ligjet, rregulloret e brendshme është policia neutralizon. Nëse nisemi nga kjo premisë, pra policia nuk vret, policia neutralizon. Po sipas teje, çfarë mund të ketë ndodhur atë natë që përfunduam në këtë situatë? Unë nuk ta ludoj sepse organet kompetente tashmë i kanë faktet, gjithë populli e din se si ka qenë situata. Aty është nëse unë mund t'ja jap edhe në konceptin si psikolog, sepse unë jam me doktor shkencave në psikologji klinike, po doni ja jap edhe në përvojën time sepse mbi shpatlla kam kaluar 20 e sa. Ma jep mendimin tënd në çfarë këndvështrimi të duash, vetëm ma jep shpejt. Këndvështrimi im ka qenë, ajo ka qenë një mosvlerësim i punonjësit të efektivit sigurisë publike. Pra, efektivi policisë ka qenë një mosvlerësim i situatës. Një, veprimi në binom, pra të dy shokëve, pra ndaj janë të dy, po të kishin qenë të dy brenda trekëndshit të sigurisë, brenda veprimeve që njëri sulmon, tjetri mbron, tjetri sulmon, pra dhe anasjelltas, nuk do edhe shoku tjetër, për mendimin tim më tepër ka faj shoku tjetër që ka arrit ai të kalojë të gjitha caqet e vetmbrojtjes, po e themi, dhe veprimeve të tjera operacionale. Pra, për mendimin tim, nga ana operacionale ka faj edhe polici tjetër. Pra, sepse qenia njerëzore në një moment mund ndodhi efekt, pra quhet efekti tunel. Pra nuk shef gjë tjetër, vetëm rrezikun dhe atje turret. Kurse shoku tjetër, pikërisht janë, prandaj shteti i paguan në një patrull 2. Pra njëri sulmon, tjetri mbron, po jo se mbron vetëm këtë, po e mbron edhe këtë që mos të i kaloj. Të jetë objektiv. Pikërisht pra, nëse e doni nga ana teknike, taktike, fajtor, nga ana operacionale është polici 2 që e kalan me rrëshqit këtë të parin. Në thojza me rrëshqit pra që të bënte veprimin. Sepse veprimet të çastit në ato momente kalojnë në mënyrë automate. Nuk ke kohë, pra nga ana e procesimit të trurit, nuk ke kohë ma ti të mendosh, unë do nxjerr armën, do t'i them ndaloj një herë, pastaj, pra harrojeni se nuk ndodh kurrë pavarësisht se si shkruhet në ligj. Të kuptoj. Por çështja e përvojës, çështja e menaxhimit po e themi se e rëndom t'i thënë të adrenalinës, po quhet menaxhimi i sistemit endokrin, egzokrin, sepse gjithë hormonet që menaxhimit emocional, instinktiv. Po, mund të kesh emocione sa dur, për bile emocionet mund të bëjnë, pra menaxhimi i emocioneve është pak, mos hym në fushë që është pak. Nuk po hym, të të bëj një pyetje tjetër. Edhe një, mos që t'i vejmë të konkludojmë. Çështja kryesore, për mendimin tim, në veprimet, pra ka pas veprim dhe mos veprim. Veprim të i pari që ndodhi pasaj veprimi tragjik dhe fatal ndaj qytetarit, dhe veprimi tjetër i policit tjetër, i cili në mënyrë kategorike nuk duhet kishte leju, pra detyra kryesore e tij ishte që të dytin kaq. Të mos bijem në përsëritje. Mendon, duke njohur strukturën e policisë së shtetit, mendon që përgjegjësia mund të mbri deri tek drejtori i përgjithshëm i policisë së shtetit, po kërkohet shumë dorëheqja e tij ditët e fundit? Ka përgjegjësi drejtori i përgjithshëm i policisë së shtetit në një rrethant të tillë? Personale apo e don institucionale? E dua institucionale fillimisht, por nëse ju e keni dhe personale, jepeni mendimin tuaj, po më argumentoni. Unë kam pas shok shkolle, e njoh mirë, dhe duke ditë fuqinë, kapacitetin e tij, unë në një intervistë tjetër i pata thënë, jo drejtori i përgjithshëm, falni për etikën, por shtrëmtori i përgjithshëm. Pra, drejtori si institucion, drejtori i policisë së shtetit, ka të gjithë kompetencën dhe drejtimin operacional të policisë. Nuk pyet për kërkënd. Nuk pyet, ka vetëm ligjin. Pra, kur fut forcat në operacion, kur nxjerr forcat nga operacion dhe sidomos në situata të tilla ka të gjithë përgjegjësinë juridike
përgjegjësinë personale, pra në të gjitha aspektet e përgjegjësisë morale, si të doni, pra, drejtori më jepni një shembull kur Ardi Veliu, po themi drejtori i përgjithshëm i Policisë së Shtetit, nuk e ka bërë këtë gjë. Më jepni një shembull, për kë rast e keni fjalën? Lutem, edhe në rastin kur një drejtues, nuk duhet përmend emra, i Partisë Demokratike, kur urrëzua, në vend që policia të shkonte dhe ta mbronte, policia shkoi dhe e goditi. Është e njëjta situatë. Si polici i cili nuk veproi me frenu shokun, edhe këta nuk frenuan dhe shkuan e goditën. Pra, policia e shtetit do merrte notën 10 dhe në momentin që do shkonte te qytetari që urrëzua, flas për rastin e parë që urrëzua funksionari i lartë i PD-s, në vend që ta merrte në mbrojtje dhe thirrte ambulancën, dhe këtu do merrte policia notën 10, si nga ana operacionale, si nga ana humane, si nga ana e detyrës parsorë që ka për mbrojtjen e qytetarit, por pikërisht bëri të kundërtën dhe pikërisht ata punonjës policie zhgarravitën dhe hodhën poshtë krejt mundin e të gjithë policëve të tjerë, nga Vermoshin Konispol, që punojnë natë e ditë dhe mundohen të na sigurojnë jetën tonë. Të të bëj një Janë disa gjëra të vogla që pastaj edhe amplifikohen dhe në fund kush del më e keqe, policia shkret. Të të bëj një pyetje tjetër, është folur shumë për trajnimet në polici dhe po themi për ata që shteti ka investuar. Ju më thatë pak përpara që ju e njihni mirë zotin Veliu sepse keni pasur shok shkolle. Në mos gaboj, ju jeni grupi që jeni shkolluar në Turqi, apo jo zoti Ahmetaj? Po, ne kemi pas nderin të jemi gjenerata e parë. Gjenerata e parë, mbetemi pak këtu. Nga 10 veta vetëm 2 janë në punë, më duket. Gjithsesi, a mos vallë shkollimi apo stili i trajnimit që ju keni marrë në Turqi, që njihet si një shtet me polici të fortë dhe të ashpër, nuk është aq europian sa do ta donim ne sot? Mos e ka fajin trajnimi? Jo, të lutem, nuk ka lidhje. Çështja është, për shembull, unë e doni të vërtetën çfarë më buron nga zemra? Vërtet ne jemi formu dhe stërvit ose kemi marrë formimin bazë në Turqi. Ati ka qenë disiplinë e hekurt, ka qenë, por problemi është këtu, unë gjithmonë e kam ndjerë, një punonjës policie duhet vi dhe duhet shkollohet në atë ambient ku ai do të operoj. Ne kemi pas një diskordans të jashtëzakonshme, ishim mësuar me rregull dhe me ligj, me një suport logjistik të jashtëzakonshëm. Imagjinoj, ne erdhëm në 98-ën, në thojza neve na dëgdisën në përvendet më të vështira, unë isha në Burrel, njëri ishte në Maliaj, që e kuptojnë, ata që e din, do të thotë që gjenerata për herë të parë në shtetin shqiptar, 10 oficera mbarojnë Akademinë e Policisë jashtë shtetit dhe caktohen. Unë isha në Burrel, një shok tjetër, zoti Ardi ka qenë në Maliaj, Alkit Ndreu ka qenë në Fierz, pra krejt të humbur, Gjermani thot fermist in den Kampf, pra na quan në vendet ku s'kishte as rregull, as ligj, dhe u munduam të paktën të justifikonim të gjithë atë mund taksa që ka pagu shteti për ne. Do thush çfarë taksash? Po, ka pagu taksa, sepse në një farë mënyre, ai që ne japim koncesione, për shembull, është dhënë koncesioni telefonave. Po, ka shkollu të akademisë të policisë, turku për shembull, ka shkollu edhe në mjekësi, edhe në fund të kërkon koncesionet. Dhe atëherë populli në këtë formë paguan. Të kuptoj. Kuadrët, kurse sot kuadrët duke fillu nga unë i pari, shofer kamioni që fitoj 3 fishin e 1 koloneli. Më vjen mirë të paktën që ju e përballoni jetesën mirë, pavarësisht se karriera në polici është e ndërprer. Apo keni ndërmend të riktheheni nëse do ju jepet mundësia? Edhe një, të lutem, nëse neve në vendin tonë, të gjithë, për shembull, ju jeni një institucion dhe unë po flas, dhe unë po komunikoj me njerëzit. Pra, unë po flas si një polic. Pra, unë jam akoma polic. Unë çdo veprim që bëj, edhe fëmijëve të mi, kur bëj një veprim, edhe djali im, kur ka dalë dje në protest, si rini, se unë s'mund të ndalë masa, është 20 vjeç, i kam dhënë për ju se guxon dhe ti përdor dhunë, se guxon ti edhe vjen përpara policëve dhe të bësh dhunë, ti mos u kthem atë shtëpia.
në kuptimin e fjalës, shko protesto, ke drejtën tënde, por theve një xham, bëre një veprim të jashtëligjshëm, ti je i bindur që unë do jem krah policëve, nuk do të jem krah tënd. Të falenderoj shumë, të falenderoj shumë. Nuk kemi më kohë në dispozicion, mbasa një ditë tjetër do të kemi mundësi të komunikojmë pak më gjatë, zoti Ahmeta, por gjithsesi mendimin dhe opinionin tuaj ne kemi të qartë tashmë në ABC. Faleminderit. Atëherë duhet 10 sekonda. Të fundit. Po të fundit 10 sekonda. Veprimet, të gjitha veprimet e policisë shtetit duhet të jenë patjetër brenda procedurave standarde. Nëse nuk janë të brenda procedurave standarde, që është e shkruar e zeza në të bardhë, do të kemi ato pamje që kemi parë në media sot e mot gjithmonë. Faleminderit për kohën dhe përshëndetje të gjithëve. Faleminderit, uroj gjithë mira.